Community JP Kachin and Katarhek, the Kohan editors of Tarang and Neprakas, Kokamchen, Kachin, like a Mara, Yoi, Kabashin, Stamus, Kachin, or Institute. For Nukosh, the new way are Ne Amante Chani Regime. Should be for Pokako Doresia, Tramunisha, Mammy, and Lukaku Doresia, Tunis, to the near to Kans Degra for Vita de Pramene. You can't get another for protest that you can see. You can't get another for Burge, who can't pass a great year, you have that. Papa asked the party. Do të dhe tjepi në ata të rejsi sepse ka fakt. Shumica, shumica dalin në këta tashkove të punit që e ka nashprezu gjuhe dhe që përkërcdoj, janë ata, në sa janë dhe njështë të prositur që të vendosit, ne nuk po ashtu që është lajmërone me fotografin që i kanë me ato, ata e shumica tashkove të punit që po firën në amën kësajtë.